Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Channel One, jemi së bashku në këtë puntat të tretë të Making of. Filmi që kemi përzgjedhur për mbrëmjen e sotme është filmi Cowboys and Aliens, një film I cili është aksion por si dhe shkencor. Ky film u publikua në USA në 29 qershor të vitit 2011, një film I cili zgjat për gati 119 minuta, por me një buxhet marramendës prej $163 milion. Një kuriozitet interesant është se filmi Cowboys and Aliens është bazuar tek romani I vitit 2006 të Tom Arvis. Por më tepër ndjekim trailerin e këtij filmit që është shumë interesant dhe rikthehemi në studio për të diskutuar. I need to know where you came from. So do I. What the hell? We need you. What is that thing? Why are you asking me? Because you shot it. We need every gun we can get. And they're gonna wipe us out. Who is she? She's the only one who knows who I am. You know who you are. You just have to remember. Grab your guns. We're right now. Come on! We get our people! We have one advantage. They underestimate you. Should we step in? Looks like he's doing fine. Siç u njohëm dhe nga traileri I filmit Cowboys and Aliens, flasim pak për historinë e këtij filmit. Në vitin 1873, një anije kozmike zbret në Arizona për të pushtuar vendin duke filluar nga rajoni perëndimor. Një grup cowboysh janë të vetmi që duhen për të përballen me këto. Por një I huaj, I cili nuk I kujtohet asgjë nga e kaluara e tij, e vetmja gjë që e lidh me të kaluarën është një zinxhir që ai mban në kyçin e dorës. Ky zinxhir është e vetmja armë që do të mundet me alienët. Për sa I përket drejtorit të filmit është John Favreau, skenarist Roberto Orci dhe Alex Kurtzman, kasti I aktorëve janë të shumë duke filluar nga Daniel Craig, Abigail Spencer, Olivia Wilde, Clancy Brown, Ana de la Reguera, Harrison Ford dhe Brooke Taylor. Por më tepër tani do të ndjekim disa prapaskena të filmit Cowboys and Aliens dhe rikthehemi për intervistat e personazheve kryesor. Why are you asking me? The graphic novel of Cowboys and Aliens captured all of our imaginations. The thing that I kept wondering was, why hadn't anybody done anything like this before? It's everything I hoped for and beyond. The coolest version of the West, meeting some badass aliens. What in the hell were those things? They've got my son, my wife. They'll come back with more, and there will be no survivors. In the West, people looked at each other sideways. You've got a bunch of people who don't like each other and ultimately have to come together to face a common enemy, otherwise they will all be extinct. It's cool to see characters who would have been shooting at one another a few days before are suddenly forced to try to survive together. You just have to work together. Come on! This great palette of characters to draw from and imagery, but it's made a little bit fresher by the fact that you are now creating an effects show around the backdrop of a Western. As we film this town, I want to make sure that we take advantage of the environment. You want to use very classic Western images and backdrops, and you want to populate it with a cast that feels very authentic to it. There's a real exciting quality to Daniel Craig. He's a very intelligent, talented actor, and with Harrison Ford, as far as I'm concerned, for my generation, he's like John Wayne. A lot of people have come to believe that visitors from outer space had something to do with the building of the pyramids. And so it just seemed that if ancient Egyptians had had an interaction, why couldn't pioneers of the West? People are really thirsting for something new. You got to go bigger and better. We want to do something that exceeds the expectations of the audience. Say, this is what we're planning, folks. Get ready.
Action. For 1 second, just so I can get a good look at focus. Yeah. Set. And good. Let's cut and reset right away. What about the other people, my wife? Are they alive? If they are, they won't be for long. Set. And action. It's not God's plan, it's your own. You just gotta remember what it was. Ready, and 3, 2, 1, close. It's great. Okay, everything worked well. The other thing too is as you come around the front, we sort of lose you behind the kids. So as you come around the table, if you could banana this way more on the walk over. Okay. And at night it might not feel. And if you could expose some metal. 10. Get up.
Jeni kurioz të dini se çfarë ka thënë aktori kryesor i filmit Cowboys and Aliens, që është Daniel Craig, e ndjekim dhe rikthehemi sërish. I really just watched as many westerns as I possibly could. I watched a lot of John Wayne westerns, but my favorite ones, personal favorite ones, are the ones from the 70s, the sort of things like Little Big Man and the so-called dirty westerns, where there's sort of a little more reality. Oh, the Butch and Sundance is obviously a big favorite of mine. John and I had these chats, I think, and it helped me a great deal because obviously I had to be an American in the film. Is the less I said, the better, and that I'd sort of use I try and let everybody else do the talking and I'd do the action. So really, that's where I based my character, sort of very much on the silent sort of Clint Eastwood, sort of like you said, the man with no name. It was so important for all of us and all of the filmmakers and all the people involved with making of this film that we wanted to make, first and foremost, a good Western. And we wanted the audience to be sucked into the idea that they were watching a good Western. Otherwise, it would have felt like we were in a sort of non-existent world. So the film, I think, is set in 1873, and it had to feel like it was 1873. Well, he's a kind of hero of mine. I mean, John said that he, in an interview, that he's kind of our generation's John Wayne. I mean, it's kind of, for me, it's even more than that, really. I mean, you think sort of about Star Wars, but then things like Blade Runner and movies that sort of were seminal, really, in my kind of movie life, or sort of growing up with movies. So I was nervous as hell when I sort of started working with him, but he's nearly nice, so it's okay. It's a mining town that's down on its luck, and Dollarhide's ruling it with an iron fist, and is sort of is sort of a dictator of this small town, and is tougher probably than he should be, but he's got a heart of gold, and sort of, I think Jake sort of pushes him a little towards, in spite of, they're both tough guys and they both come up against each other and clash, but through this sort of common purpose, they find this sort of softer side in each other, and are kind of a firm friends by the end of the movie. We're all stuck out in the middle of a beautiful place, Santa Fe, on location in this amazing place, and the light was amazing. And as a unit and as a crew and the actors would get together, and I haven't done that for a long time, and I'd kind of hold parties at my house, just to sort of kind of get people to bond. Some of the crew would come along, I'd get the actors to come along, Olivia would come along, and Olivia was sort of major instigator of that, basically. She'd sort of push me to have another party. You'll be pulled in by these characters who are all proper and real, and Sam Rockwell, who's obviously just funny without even trying, and Harrison, who's playing a bad guy, I think probably for the first time, really, and playing a cowboy. He's done it before, but he hasn't done it for a long time. He was kind of a cowboy in Star Wars, and Olivia, who's just sort of beautiful and great, and me, I'm wearing chaps, and some people are paying money to that. Doni të dini se si është shprehur Olivia Wilde dhe personazhet e tjera pjesëmarrës në këtë film? Ndjekim intervistat e tyre, gjërat që ju pëlqejnë dhe gjërat që nuk kanë shkuar mirë në këtë film. The title's been the same since the beginning, Cowboys and Aliens. My interest in it was the cowboy, to be frank, was the cowboy part of the story. And happily, that's the prevailing component. It is cowboys and aliens. In other words, when the aliens come along and stuff happens, it goes back, wisely I think, goes back to being a cowboy movie. And because that's what makes it fresh. What's interesting is that these people back in 1875 in the Old West didn't have our experience of space travel and planetary understanding. When this happened, they had no context in which to understand what was happening. The only possible context is the context that was given to them by the preacher in town. These were possibly demons, and remain demons throughout the telling of the story.
I had heard that Cowboys and Aliens was a really great script, but I was curious as to how they were going to weave together these two genres, the sci-fi and the Western. And I have so much respect for the people behind the movie that I was really curious to read it. And so I did, and I couldn't put it down, and I finished the whole script in that first reading on that late that night. And by the next morning, I was just completely intent on playing Ella. And I remember the meeting with Jon Favreau when I went in and said, this is the coolest script ever. This is amazing, and I can't think of better people to make this film than Jon Favreau, who is so good at communicating with actors, at making a great story, but particularly at elevating the genre, elevating the adventure film or the popcorn movie into something really great. And that's something that, of course, Spielberg is known for, and Ron Howard. The townspeople have no idea what they're dealing with. To them, these creatures are demons. They've never seen anything like it. They have no idea how they'll fight this much more evolved technology. All they have are their pistols. Doc serves as a little bit as the audience, as the voyeur, and also as the comic relief, and a little bit of the moral conscience that he takes over with Meacham, the preacher. I think what's great about John is that he likes to shoot in sequence as much as he can, which is great, and I think that he enjoys improvisation, and he's a good writer himself, and so he's always trying to keep things real, and that's important, and he creates an atmosphere that's really relaxed for the actors. I play a guy named Percy. I am the sort of spoiled, drunk punk son of Harrison Ford, who is the cattle baron in town. We're sort of the money, and so I sort of feel like entitled, and then I can act how I want because this town really wouldn't be much without us. And I get into a little bit of trouble when a stranger comes to town. Daniel Craig plays, and it's nice because it's an ensemble and everybody's happy to be here. It's nice to get to work with a guy like Harrison Ford and see him be excited about the movie, because there's certainly older actors out there who may not be, just as happy to sort of be here and going for it. And that's a really nice thing to see, and that sort of sets a bar for everybody else too, when you see a guy like that. I think naturally everybody kind of forces each other to step up their game in a good way. And, Daniel and Harrison, I have a great scene with Sam Rockwell, and, that's fun. And also, watching a lot of old Westerns, there's so many great parts in those old Westerns, and there's so many great character actors in those old Westerns, whether it's some, drunk doctor or some, thespian who comes to town to, put on a little shit. There's all these, and, so I feel like everybody kind of has an opportunity to bring something to the table, which is nice. He's the kid, and so he's the one that expresses the emotion and what makes people feel stuff and get really into the movie. And Emmett kind of falls into the part of the one that is really, really strong inside, but the smallest one, he rides the smallest horse and that kind of thing. Well, I think that the audience is in for something that they've never seen before and they're not going to expect. Cowboys and Aliens, it's just not something that you think it's more of a comedy, but it's really a really intense thriller. It's going to be really exciting. It has highs and lows, and it should have some great action with the aliens and stuff like that, so I'm really excited. Well, in terms of the story and the story beats and how the story is laid out and how it is told, it is absolutely a classic adventure tale. A classic adventure tale set in the Old West, the Old West, the American West. It's just that the forces that are at work here are extraterrestrial. It's a brilliant idea. I knew they had Daniel, and I knew Harrison was going to do it. Who wouldn't want to work with those guys? So that was a no-brainer. And the fact that it was Jon Favreau, and he's brilliant. I'm a huge Iron Man fan, and I was a fan of his work before that anyway. But he's a really smart guy, and he's paid attention.
He's become a really a deeply accomplished filmmaker, and I said, yeah, I want to play with those guys. You bet. You know, John's a special guy. You know, he comes at it from acting, and but he's also not afraid to talk to actors, and actors aren't defensive about listening to him because we know he comes from a place of understanding it in exactly the same way we do. So when and that was the first day, so we're not really sure what's going on at all. So we're all being tough guys and everything. And John very directly and very gently and very smartly said, you know, we all don't have to be tough guys. It's better if we're not all tough guys. You know, he's very good that way, very good director. You know, he understands all the characters, but then listens as well. It's a relief that they're there, you know, because you have movie lovers in charge of making a movie, a genre mash of two very specific genres. You know they're not gonna cheat it, which is probably why it's not, you know, an out and out send up, right? It's not an out and out comedy. There's funny parts to it, but it all comes organic to the scene and the situation and the characters. And you know, I think you have to have people that love westerns and that love science fiction, just as genre films, and that know how to do both. What's interesting about Cowboys and Aliens is I've always been a fan of the Western, and I love science fiction. I've worked in science fiction. You don't really get to work in the Western because there's just not a market for it, especially around the world. The minute it turns into Cowboys and Aliens, you now have an in. You now have a point of departure that makes the film accessible, and it becomes an alien invasion film. So you have this great palette of characters to draw from and imagery, but it's also updated and made a little bit fresher and more compelling by the fact that you are now creating an effects show around the sleepy backdrop of a Western. Daniel Craig, for me, that was the first cast member we brought on. He's a very intelligent, talented actor who people know because of James Bond. You know, and the choice to go with somebody who wasn't American to play our main cowboy in Cowboys and Aliens was informed somewhat by me talking to him and looking at him and realizing that there's a certain gruff, handsome quality to him that if you look at him closely, there's a Steve McQueen type quality there. Jemi pranë në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes, e ftuara e mbrëmjes së sotme është regjisorja Najada ELMAZI. Najada, me mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Me mbrëma, faleminderit. Najada, në çfarë nivele shndron kinematografia në hapësirat shqiptare? Dikur kemi pasur shumë filma, ndërsa tani kemi mungesë filmash. Për sa i përket problemeve të kinematografisë, ka shumë, janë pafund. Ajo është në një pikë vdekje, në një pikë zero për mendimin tim. Jo se unë kam eksperiencë të mirëfillt dhe të drejtë për drejtë, por gjithsesi jam pjesë e fushës së artit dhe duke qenë se jam në kontakt, i ndjek filmat, i ndjek kinemat, jam e apasionuar. Ka goxha probleme. Fillon që nga prodhimi, industria e filmit nuk ka. Duke filluar që tek investimi, që tek fondet, është një problematik shumë e madhe, sepse duhet, si në gjithë botën, duhet një mbështetje shumë e madhe financiare dhe për më tepër dhe mbështetja e marketingut, e distribuimit e të tjera me radhë. Po të shohim qendra kinematografike kombëtare, e cila është e vetmja në Shqipëri dhe që mund të jap një mbështetje të fortë, me sa kam kuptuar unë, këtë vit ka qenë zero nga ana e financimit, pra nuk ka pas investime. Në momentin që nuk investohet, atëherë si mund të ketë prodhim dhe si mund të ndërtohet kjo industri e filmit apo kinemat. Mua më bën përshtypje fakti që kinemat kanë vetëm filma të huaj. Filma shqiptar ka shumë pak dhe kam dëgjuar që kanë bashkëprodhime me të huaj. Me thonë janë një sër fenomenesh, një sër arsye zinxhir, të cilat ato ndjekin njëra tjetrën dhe krijojnë të gjithë këto.
Marketingu është shumë i rëndësishëm. Këtu regjisorët duhet ta bëjnë vetë marketingun, për sa ju përket. Financimet shtetërore janë shumë të pakta. Më tepër unë e shoh vetë vetja që na duhet përpiqemi me forcat tona duke kërkuar mbështetje nga bizneset private. Ose dhe kur pjesa më e madhe që menaxhojnë vetë pjesën e legëve mundohen që me ato pak të marrin një profesionist, sepse profesionistët paguhen dhe duke qenë se ata nuk paguhen, nuk motivohen, pra nuk nxiten, është dhe kjo pjesa e motivimit. Dhe mundohen pjesa më e madhe të marrin amator apo të apasionuar, por pra ndihen në deficitet në punë sepse nuk janë të kualifikuar pikërisht për këtë gjë. Ata që pastaj ka dhe një pjesë tjetër të cilët marrin mjaftueshëm fonde, dhe ashtu ku shkojnë fondet, sepse fondet nuk justifikojnë cilësinë artistike apo prodhimtarinë. Kjo është tjetër gjë, apo dhe skenaret. Unë dhe skenaret ku i shoh janë shumë të pakët. Ata cilët janë cilësore apo nga cilët ti mund të ngjelet një histori, një mesazh. Më duket sikur janë shumë linja të cilat ti nuk gjen atë kryesore. Pra, me sa di unë kemi dhe dobësi në skenare, e cila është problemi kryesor në një film apo në një dokumentar apo kudo. Si funksionon arti në Shqipëri? Sa hapësirë jepet gjeneratës së re? Për sa i përket gjeneratës së re është shumë e pakët, mos themi jashtëzakonshme. Unë jam pjesë vetë e një gjenerate të re, nëse mund të quhem si dhe profesioniste, nuk jam akoma. Është shumë e vështirë duke filluar që nga filmi deri tek teatri, në cilën unë jam më kompetente sepse jam e fushës në cilën unë zhbiroj dhe jam në kontakte gjatë gjithë kohës. Janë shumë të vështira, janë vetëm këto festivalet e të rinjve, të cilat qoftë nga media, qoftë nga fondet, të jepet një mundësi thjesht shpërfaqesh, të thuash që unë bëra diçka, të eksperimentosh, po prap të ngjelet një punë e gjymtuar, asnjëherë nuk e çon atë idenë apo të gjitha ato që ti ke kohë që punon ta çosh deri në fund, pra ti nuk realizohesh, ti nuk e kornizon dot të tërën punën tënde, gjithmonë do ketë probleme, të cilat ty të reklamojnë keq. Najada, na tregu pak si lindi ideja të bëheni aktore dhe më pas drejt regjisë. Në fakt, artistëve kur i bëhet një pyetje pse të lini, besoj se është e vështirë për të përgjigjur sepse është e lindur, vjen e brendshme dhe nuk besoj se kam pas një arsye, nuk e di, thjesht ka qenë instinkt. Ka qenë një dritë jeshile të cilën unë shkoja vazhdimisht e ndjek pa e kuptuar, nuk e di, është pasion. Dhe fillon të jepesh pas asaj, e shikon që ti të mbush ajo gjëja, ti nuk të mërzitet, ti fillon të jetosh me ato dhe fillon të ndjek rrugën tënde. Pastaj sa e realizon apo mënyra sa rin të jepet mundësia për karrierë është tjetër gjë. Po e shikon më shumë veten, te aktrimi apo te regjia? Nuk kam përgjigje ku e shoh veten sepse është tepër herët, jam akoma në fazet e para duke eksperimentuar, deri tani jam marrë vetëm me regji. Do thash pse, për faktin se regjia duke qenë se më duket një zhanër, duke qenë se është punë kolektive, më duket një zhanër më i vështirë, sepse kur merresh me akting do merresh me rolin tënd. Pavarësisht se do jesh pjesë e tërës, duhet të kombinohesh me stafi, sepse është marrëdhënie e ndërsjellë. Dhe po regjia do duhet merresh me gjithë komponentët, ke përgjegjësi për gjithë shfaqjen, kurse akting do merresh me rolin tënd gjithsesi. Cilat janë pjesët që ju keni vënë në skenë dhe që ju kanë sjellë sukses? Po, mund të them cilat janë pjesët ose kanë sjellë sukses, nuk e di. Unë jam diplomuar me Ariun e Çehovit, të cilën e kam vënë në Teatrin Kombëtar, kam rivënë në Durrës, kam konkuruar tek festivali të rinjve, sepse dhe kam marrë vazhdimisht pjesë duke qenë se është e vetmja mundësi për fonde. E vetmja mënyrë e sigurt, nëse ti, domethënë e vetmja sfidë dhe vështirësi është konkurimi. Në momentin që kalon projekti, pastaj ti arrin të realizohesh, të bësh një punë. Kam vënë në morsën e Pirandellos, në të cilën shfaqja fitoi 2 çmime për skenografin më të mirë Beqo Nanaj dhe aktorin më të mirë Klodiana Keco. Kemi qenë gjithë të rinë për herë të parë dhe për këtë më vjen mirë. Kam vënë në muzikën, një vit më vonë në festivalin e të rinjve nga Margaret Dyra, me Nianin dhe Dritan Boricin, aktorët i kam pas profesionist, sepse vetë shfaqja e kërkonte përvojë jetësore, me këtë fitova çmimin regjia më e mirë. Atë vit kam vënë në kënaqësitë të artistë që vura vjet te Teatri Kombëtar dhe po kjo në kuadër të të rinjve, po jo si konkurrente, thjesht si përshëndetëse, me Ftiola Laçkën dhe Elidon Finon, jashtë Biebor, te Teatri Metropolit, me Genzenelin, me Ban Musën, Ervin Belerin, kam pas Ledion Zorin. Sa ndikojnë festivalet për një artist në mërfjellës?
Festivalet ndikojnë goxha. Ndikojnë sepse ti je në konkurim. Ke një juri të specializuar e cila ka disa kritere dhe ti më tepër se sa të merresh me pjesë komerciale në të cilën ti shef pjesën e publikut, ti fokusohesh më tepër në anën profesionale. Dhe nuk ka marrë pjesë komerciale, të cilat pas festivalit të shihen apo të rivihen, jo, përkundrazi. Unë kam arritur më tepër të marr pjesë të vështira, që janë më tepër profesionale, dhe të cilën juria të arrit të vlerësojë disa kritere. Ju keni sjell komedi dhe dramë, dy zhanera tepër interesante për publikun. Kam tentuar, në fakt e shoh më tepër, të paktën për të jam unë e vetëdijshme, e shoh më tepër tek pjesa dramatike, nuk e di pse, më pëlqejnë dramat, më pëlqejnë kur loz me simbolet, kur loz me detajet, sidomos bota e brendshme e personazheve. Më pëlqen jashtëmase kur i vën në pah. Edhe me komedia ma, sepse dhe komedi njerëzit e duan shumë, janë shumë të prirur, sidomos kohët e fundit. Edhe pse dramat i trondisin, zakonisht o dramat ekstreme, se njerëzit fillojnë shohin hallet e të përditshme, shohin në veten e tyre dhe fillojnë preken. Po dhe komedia, sepse njerëzit argëtohen shumë, të jashtë bie borë, ka qenë një shfaqje shumë e mirë dhe njerëzit kanë qesh pafund, ka qenë një komedi e jashtëzakonshme, shumë e bukur, sepse është dhe vetë autori, sepse ndonjëherë ka të vi shumë teksti, ka të vi shumë dramaturgji atje apo jo material, edhe pse ishte dramën i futat elementin dramatik nuk vi dot. Po kinematografia, çfarë vendi zë tek ju? Kinematografia tek mua personalisht, edhe pse kam pas disa kërkesa për film, për kinoprova, për skenare, për të shkruar, nuk jam angazhuar, sepse jam natyrë që nuk marr shumë punë në të njëjtën kohë. Mundohem të merrem me një dhe ta çoj deri në fund, pra në atë që bëj, mundohem të jem perfekte brenda mundësive të mia, pra mos lën gjëra mangu, duke qenë se është punë kolektive, mos lë hatërmbetje nga kolegët e mi, duke qenë se jam marr vazhdimisht me teatr, jam marr çdo 6 muaj, dhe të merresh me teatr është shumë e vështirë, dhe kjo nuk më ka lënë mundësi për audicione, absolutisht jo. Dhe mua më çudisin ata njerëz të cilët merren me 2-3 shfaqje teatrore njëkohësisht, njëra pas tjetrës, mua më duket një prodhimtari e pamundur ose prodhimtari shterp. Të paktën shembull që ne kemi botën, regjisorët më të suksesshëm në të gjithë botën është e pamundur që shfaqje teatrore ti vën çdo 6 muaj ose çdo 3 muaj. Mua më çudit, sepse ti do përsëritesh veten, pra do duhet kohë. Po flasim jo për vënje në skenë, për bërë një regjist mirëfillt, që tek regjia mirëfillt pastaj është temë tjetër. Përveç aktrimit dhe regjisë, çfarë mund të thoni edhe për psikologjinë, lëndën që ju keni studiuar kohët e fundit? Dhe psikologjia është ndër pasionet e mia të hershme, duke qenë se jam vetë natyrë që më tërheq e brendshme e njeriut të merrem përtej pamjes, përtej asaj që duke, më pëlqejnë luftrat e brendshme, më tepër dhe për të kuptuar veten, mbi të gjitha ty të ndihmon të kuptosh veten tënde, pastaj të tjerët, aq më tepër e lidh dhe e ndërthur goxha mirë me profesionin tim. Dhe kjo ka ardhur sepse duke qenë se pjesët e mia janë pjesë psikologjike, duke qenë se unë merrem me botën e brendshme të personazheve, duke dhe shpesh herë dramat të çon vend në vetëdijen e tyre, pra për të kuptuar rolin dhe më tepër për ta komunikuar me aktorin, sepse për publikun pastaj ajo që serviret është tjetër gjë. Më ka ndihmuar jashtëmase, sepse duke qenë në momentin që merrem me dramën time, unë studoja 4-5 libra të tjerë psikologjik si materiale plus, dhe thosha pse mos ta bëjmë para gjithë këtë kohë. Pse mos ta kem plus, ndërkohë sepse ti kur je në fakultet ke dhe provimet, ti je detyruar do ulesh, kurse ashtu dhe shumë herë i neglizhon, plus që 2 rolet e fundit që kam, e shoh që po më ndihmojnë jashtëmase të paktën tek një rol i cili është psikologjik. Dhe duke lexuar shumë terma, shumë koncepte, unë arrit shoh veten time. Njohja me psikologjinë është thelbësore për një artist? Thelbësore jo, sepse varet, sepse i bie që të gjithë regjisorët merreshin me psikologji, absolutisht jo. Ne psikologjinë e bëjmë gjatë shkollës, në momentin që merrem me analizë. Thjesht mua më ndihmon, më krijon më tepër besim, ose varet se si e komportoj unë veten, sa arrita ta paralelizoj unë me degën time. Siç ta thash me rolin e fundit për shembull, cili është rol psikologjik dhe gjej disa projekte të tuat në të ardhmen? Disa projekte. Unë vazhdimisht jam me projekte, pastaj cilat materializohen apo cilat arrin bëhen konkrete është tjetër gjë, sepse ndonjëherë më kufizon shijet e publikut. Duke qenë se ti mund të kesh një pjesë shumë elitare, një pjesë e cila do një publik tepër të ngushtë për ta kuptuar,
Pra cilat janë pjesë që unë kam ego personale dhe nuk i vendos sepse për vetë faktin që janë duan fonde shumë të mëdha, ti thua që do kufizohesh në një numër tepër të vogël shfaqje, sepse shfaqja duhet pa komerc, ose ti duhet të arrish të gjesh jo vetëm shijen tënde, duhet të gjesh dhe shijet e gjithë publikut, pra duhet të arrish dhe në atë në nënvedijen e shqiptarëve, pra të popullit në të cilën ti jeton, sepse ka shumë të vështirë, pra shfaqja autori me kombin. Nada, unë të falenderoj për këtë bisedë të këndshme që ngam bashkë. Faleminderit. Nderuar teleshikues, do të shkëputem më pak çast. Do të shkojmë te kinemaja e autorit, ku sot do të ndjekim regjisorin e minjor Federico Fellini. Në vitin 1957, Fellini kishte xhiruar 5 metrazhe gjatë, por André Bazin ishte në gjendje dhe zbuloi një rrjet imazhesh të njëpasqyrshme. Për shembull, statuja e Angjëllit në filmin I Vitelloni rishfaqet me karakterin e Matos, me akrobatin angjëllor në filmin La Strada, ndërsa në filma të tjerë, krahët e Angjëllit I bashkangjiten në fashë bastuni dhe transportohen mbi shpatulla. Konkluzioni I André Bazin është: nuk ka fund simbolizmi I Fellinit. Filmat e Fellinit kthehen tek cirku, tek kafe-koncertet, tek rrugët e shkreta, sheshe bosh në mes natës, në Bregdet. Filmi La Strada fillon buzdetit dhe po aty mbaron, me karakterin kryesor, Zampanon, I cili është I vetëm dhe e zë lemza kur merr vesh se Gelsomina ka vdekur. Në filmin La Dolce Vita, Marcello është gati në të njëjtin vend kur Dita agon bidet dhe ai nuk arrin dot t'i përgjigjet vajzës që e thret. Shumë janë personazhet që ndjekin njëri tjetrin, nga Mato tek mashkulli narcis, tek figura e nënës, pastaj prostituta e pështjellëse. Nuk mungojnë kurrë parada, festa, shfaqje, të gjitha këto të ndjekura nga angime trish dhe iluzione thyra dhe disa momente magjike që ofrojnë një lloj misteri. Duke parafrazuar Renoir, Fellini pranon: "Më duket se kam bërë gjithnjë të njëjtin film." Shkatësia e Fellinit për të krijuar një botë personale ishte çelësi kryesor I famës së tij në vitet 50-60. Fama e arritur me filmin I Vitelloni u konfirmua me suksesin e filmit La Strada, që mori dhe Oscar në 56-ën. Filmi La Dolce Vita mori palmën e ardhë dhe përshkrimi I jetës së të pasurve me orgjira shokoi dhe ngacmoi gjithë spektatorët e botës. Me filmin 8 e gjysmë, një tjetër fitues Oscari, Fellini krijoi ndoshta filmin më modern të epokës. Është një studim reflektues mbi një regjisor kinematografik I cili nuk mbaron filmin që ka projektuar. Më pas realizon një lloj 8 e gjysmë alla femrore me filmin Giulietta degli Spiriti dhe natyrisht më pas vjen Satiricon, një spektakël episodik. Filmi fikson karakteristikat e stilit të ri të regjisorit, një spektakël grotesk që të kujton La Commedia dell'arte dhe heq dorë nga narracioni linear. Filmat e Fellinit më pa me të parë janë autobiografik. Periudha e shkollës kthehet me flashback në filmin 8 e gjysmë, ndërsa adoleshenca e tij rimineze është baza e filmit I Vitelloni dhe e filmit Amarcord. Fellini thotë se nuk e di se ku memoria I lë hapësirë fantazisë. Ajo e tia nuk është një biografi letrare, sesa një mitologji personale, ku jeta është ndërthurur me fantazinë. Kjo është ana shprehse e tij. Deri tek filmi La Dolce Vita, vepra e tij është tërësisht reale, edhe pse e rrethuar me mister. Me filmin 8 e gjysmë dhe Giulietta degli Spiriti hapet mbretëria e ëndrrës dhe halucinacionit, dhe protagonisti I çdo filmi të Fellinit bëhet vetë Fellini, ose më mirë, imagjinata e tij. Filmi Satiricon është një seri fragmentesh të unifikuara nga një vizion fantasmagorik dhe filmat pasuesi I Clones, Roma, Il Casanova, La Città delle Donne e La Nave Va janë një spirale mbi obsesione, frikë dhe shpresë e regjisorit nga Rimi. Disa kritike kanë akuzuar si koleksionist ushtrimesh narcisiste, ndërsa unë mendoj se vetëm nëpërmjet imagjinatës krijuese mund të gjesh lirinë dhe lumturinë. Fellini luan me udhëtimin e vështirë të njeriut modern brenda një realiteti ku në mënyrë progresive vijnë pasiguritë, besimet dhe të vërtetat. Operatori Ubaldo Arata tregon I ndinjuar për Fellinin që e donte kamerën në lartësinë e gungës kurrizit, ose që e spostonte vazhdimisht pikën e marrjes klasike, sepse për Fellinin të vështruarit lidhet me sensin etimologjik të shënuarit dhe të treguarit. Në filmat e parë, Lo Sceicco Bianco dhe I Vitelloni I pret figurat për ndërtuar një lloj teatri shtëpiak. Filmi I Vitelloni ka një strukturë narrative që pson një çkompozim. Një histori e vetme shpërbëhet në 5 mini ngjarje të ndërthurura.
Duke filluar nga La Strada, fillojnë të lëvizin në varësitë personazheve, qenie që janë fryt i gërmimit inkonshit. Këtu Fellini njësohet me protagonistën duke sjellë një imazh mbi botën në formën e spektaklit magjik, misterios dhe tërheqës. Xhesika flet në të gjitha gjuhët e mundshme, përveç se asaj normale. Flet gjuhën e budallemeve, dëgjon zëra, ndjen gjuhën e natyrës, kurse komunikimi me njerëzit është shumë i vështirë. Me filmin La Dolce Vita fillon ndryshoi imazhet e tij. Në imagjinatën kinematografike botërore, sekuenca e larjes në fontanat e Trevi është unike. Filmi është gati si një afres social dhe është një vepër ur. Filmi sjell një tërmet vërtet në kritik duke qarë barrierat ideologjike dhe bëri që kritikët e të majtës dhe të zdjathës të bashkohen për ta kritikuar. Mbi këtë film Benigni thotë është si një pemë e madhe nga e cila janë ushqyer të gjithë. Pasi arrin të kontrollojë filmin dhe ta perceptojë gati si një pjesë të trupit të tij, Fellini realizon një sër veprash të cilat i japin jetë fantazmave dhe obsesioneve të tij. I gjithë komponenti i mendimit ekzistencialist që shoqëron veprat e tij në vitet 50 i lë vendin influencave të tjera. Fellini hyn në veprat e tij, nuk i lëviz personazhet nga jashtë siç bën Visconti. Nuk ka më tregim, imazhet në mënyrë fluide ndërtojnë sensin e tyre duke ruajtur ambiguitetin dhe misterin. Dino Buzzati, përballë vështirësisë për të përkthyer atë realitet e quajti masturbimi i gjenim. Në filmin 8 e gjysmë jepet në mënyrë definitive primati absolut i imazheve. Tashmë Fellini nuk ka më mesazhe, as vizione precize mbi botën. Vepra e Fellinit ka edhe një anë më pak personale, në të cilën fantazia dhe autobiografia shoqërohen si një provim i historisë sociale. La Dolce Vita përballë Romën antike, Romën e krishterë dhe atë moderne, duke gjykuar si dekadente jetën kontemporane. Filmi satirikon na propozon të njëjtën analogji, duke krahasuar bështllokun emocional të protagonistëve me atë të hipive. Me filmin Amarcord nuk kemi thjesht rikthimin në adoleshencë, por edhe një tentativë për treguar se në çfarë mënyre regjimi i Mussolinit kënaqte nevojat e të pjekurat italianë. Filmi Prova d'orkestra përshkruan rënien e jetës kontemporane në fundrën e autoritetit dhe kërcënimit rastësor të terrorizmit. Si shumë autorë të tjerë, pasi arriti famën, hoqi dorë nga interesi për t'i treguar publikut një histori, duke stimuluar interesin për vetë aktin e të treguarit. Të nderuar televizionistë të Channel One, kjo ka qenë gjithçka që kishim përgatitur për filmin aksion si dhe shkencor të Cowboys and Aliens. Ne do të jemi sërish në puntatën e ardhshme me një tjetër film interesant. Deri atëherë, më takojmë.